Në rekon të ndet, projektin e pas ke përfundu, ke kohë për një projekt tjetër të ri me një temë shumë të bukur. Ta ndjekim deklaratën e fundit. Egzoni, ftyrat publike kanë xhelozi me zvete sa i përket trupet. A është të vërtet kjo? A ku më thonë unë ishta? Na nuk publikojmë asë një deklaratë e cila nuk është thonë. I ke thonë pak ma gjën, ama orë në kontekst më të ngusht. A ne nuk është kur gjohë kesh me pas xhelozi për një trup më të bukur. A din se të shtin me punu ma shumë. A din nuk është mbare. Konkurenca të lëviz. Po, a din nuk është diçka kesh. është mirë me pas xhelozi për një trup më të mirë. Nuk do me thonë që për punë. të njëjtin trup mundemi me realizu, se këtu po ndeshemi me ndime. Normal, As i trup nuk është i njëjtë, kështu që ka xhelozën sepse format janë të ndryshme. Normal. Egzone, ku pe din ti që këngëtarët kanë xhelozi me njëri tjetrin për me kriju ma të mirë trupin njëni se tjetri? A ki shumë raporte me këngëtarët? Dimrit zakonisht i shojmë në për story që qesin të në kohën të ushtru të asi edhe që aty besoj që njeri me story i kalëzën do sende. Kjo me nova, a ki kontaktet ngushta? Paj, kam me dikon kam. Si pas te, cili personazh publik nga femrat edhe meshkujt e kanë trupin ma të bukur? Nga femrat? Po. Po di vre kësha përmenë që gjensile në shumë e mirë. Ta që këmë thonë gjensile. Se, jo, adin qysh, jo në tonë të folë për të jo operacion, njësh operacion, a vëdin e... Si pas këndë vështrimit të nda, ka? Po, Allah, s'po di, unë pa nuk me folë, që ka bu diçka. E ka trupin perfekt, është shumë e mirë, ja u ka mërdhit tënave. Është të vërtet. A vëdin, dash du të me folë realitetin, ta shka folin këto njerëzit. E ata një trupi cili është ndërtu prej operacioneve plastike dhe një trupi cili është natural, i ushtrum. Po, normal që i dalohet. Unë për veti e daloj, po kjo... Prekje live. Kjo nuk është... Prekje live? Me po, ta është në shta silikoni. Me frek, me testu. Digam, këtu kërkush nuk e din... Këtu kërkush nuk e din kur ka linda, jo? Edhe në basë sa mujvo u këthyn qatë trup. Po krejtja fusin në basë një jave, as njoni s'ka fakte. Adin me thonë, adin që kjo kam një fakt që kjo për një jave bëjt shut. Gjatë gjithë kohës në palestë. Po ajo është tonë kona. Shumë personazhe publike i shua njëherë, dyherë mujë, po jo më të... Ajo është full aktiv, plus e ka genetiken. Apo koptan, kur bohen këto dyat bashk, shpërthen, bohe shumë shpejt. Apo koptan, është... Genetiken e ka të bukur. E ka formën e trupit e ka të mirë. A ke njovë gjensilëm para se me qenë qëtë formë? A ke për cjela, a ke po? Ma për para e kom gjofë, nuk ka qenë shumë aktive, po qëtash ka vitet e fundit të konë. Pise unë, si pas informacionet mija se jom laik i kësaj fushë, edhe nëse ndërhynë, edhe nëse bojnë mbushje, duhet pa tjetër me qëndru në palestër. Normal. Në mënyrë që ato me qenë qatë formë që janë. Unë nëse jom kur gjokë kundër këtë jo kretë mu imi atribu palestrës, jo veç të rasti gjënsiles, po dhe shumë tjera që kanë ndërhy, duhet me najtë shumë palestër që me i ruj që ato forma. Normal. Nga meshkujt? Duhet më ushtru. E, këtu, tash problem. Ka që në servitë, në është kapitali që i ushtran, ku mujtë me vrejtë që i ushtran shumë. A është aktualisht në formën më të mire? Nuk e di, për momentin se di, veçë ajo konë që i ushtrejke shumë, konë butrinti, adin vrejen prej vijave trupi që meren me sport është nëjzi. E hapim temën për sad. Perfeksioni, iluzion apo diçka e mundur? Ndërem? Sakt që aty, për çka kem të folë. Nuk ka gjana totalisht perfekte. Perfekt është veç Zoti, i pa konkurencë, i pa mohushëm dhe i pa krasueshëm. Na krejt jemi në tentim të vazhdueshëm për me qenë perfekt, po kërkush nuk muj me qenë totalisht perfekt, ama me ju afru një farë perfeksioni të projektum prej nesh. Do me thonë, për mu është prapë se prapë iluzion, edhe një rrugë e gjatë që këtë iluzion me e këthy në realitet. Labinata mendojnë që këto dëshirat edhe kërkesat për perfeksionin po i të i kalojnë kufint? Po... Do shta amandej në një farë mënyre, po duket edhe pak që sharake, apo jo? Me thonë drejti jemi vokit njëjtë tash. Nuk është që kemi nga i farë dalimi.
Dikur se cili ka pas veçantinë vet? Unë me një kohë, një periudhë tjetës, edhe e kom kërku që të pjesë, dhe më tonë, më dok perfekt, më dok bukur, më dok mirë, derisa unë e pa ta vuj shumë këtë pjesë, shumë. Derisa erdha në një moment ku thash jo, duna me pa vetën kanë tjera, në karakter, personalitet, në gjithë shka që unë jam i ndërtum. Po kjo pjesë të unë ka luajtur një rol ka gjithë rëndësishme, tash deshëm rrugtimi ose historia jam qërtë në publik që ajo është. Unë mendoj që është iluzion. Çka ka ndihmu me akceptu